bëll teza që është kanë super formulu me keq. Ke skemen e vlerësimit mush me gabime. Edhe të pakten me ullat e notat prej 60 pik me e ba 50 pik, edhe ne si me pas mundësi me marrë një notë matë mirë. Një nxënësi që ka merë 10, absolut. Edhe me shku ma ne me marrë, me thonë o zëti shala marrë një 7, një 6, ashtë tërp. Bravo! Si fillim dhe që më thonë për provimin që ishte e thallë shoqë për para, skandaloze. Normalisht formati do të mendohet 80% pyetje levelit parë dhe dytë, 20% pyetje levelit tretë. Por në këtë rast pyetjet levelit tretë kanë rënë më shumë sa duhet. Edhe ata që kanë rënë janë jashtë levelit ton. Normalisht ministria ka nisë teste orientuese për ne, po që kanë kanë format shumë e lehtë sa këtë që ka rënë dhe le të themi që provimi më të mankuar si bomb. 12 vjet që kena bash shkollë janë as më thon duke u përgatitur vetëm për këtë provim, edhe më thon le të themi që na zgjënjën shumë me faktin se çfarë diçka që një ndonjë si ekselencës, nuk po marr si shembull vetëm vetin, po të tjerë, thoin inshallah më 7 ose 8, kur në fakt janë nxënës 10.0. Kjo që është shumë demoralizuese, më thon drejtën, në Tiran veç shteti thot pse janë të ikrinia për vanet ton. Normalisht kur nuk ofron gjën që duhet, s'ka si më nejt. Cila është kërkesa që vjen ndaj ministrisë në këtë rast? Qose, do thonë, testit nuk besoj se mundet më bë, por të paktën një tolerancë ndaj pikëve, me ndryshu se sa është intervali për me marrë nota përkatëse, ose për shkakun do pikë që janë, do pyetje që janë të vështira mi lecu, le të themi, me pas tolerancë aty ne. Faleminderit. Jam nxënëse që kam pas mesatare relativisht mirë. Kam mësues më tani vetëm për 3 vite, po kam shumë vite që mësoj, që se kam filluar procesin mësimor. Edhe kam dalë shumë e zgjënjur për provimet, sepse më duk shumë e çuditshme që na kanë lënë shpresa të filluar një përfjalimin që kanë thonë që ky provim ka me kanë një thjeshtum, që nuk ka me kanë tema të cilat janë online, por kanë kanë pikësh jeta tema që nuk kanë futur, edhe mundësisht kanë shumë më të lumë se sa ne kemi mësuar procesin tonë mësimor. Edhe përveç kësaj teza që na kanë dhënë teza model për me bë prov, për me mësu se me u praktiku për shtrime për test maturet, ka kanë shumë ndrysh formulimi formati me tezën që kena pasni aktualisht. Edhe mos haroj faktin që sa të ngjesh u bën që teza ka kanë faktikisht të përkthyme. Ka kanë test këmbër që përkthyme shqip, por nuk ka kanë asë hartuar nga vetë mësuesa shqiptar. Edhe nëse nuk ka kanë hartuar nga mësuesa shqiptar, si presin me zgjidhje gjithë shqiptar. Kaç, faleminderit. Hajdeni më ata mbrapa këtu, çifeni mbrapa. A mos e sas mua rreth drejtë? Ah, bravo. Hajde, gati. Sekond, sekond. Çifeni. Ja, shto, çoni ne, çoni ne. Po. Po. Nuk jena sot këtu që me protestu kundër thjesht mendimit që tan këta vite punë që kena pas, thjesht mu përcaktu prej veç 33 pyetjeve që as kanë kanë nuk kanë kanë nivel ton, as nuk kena mujt me i përfituru si se kanë kënë nivel tonë, edhe nuk më duke të logikshme që me shkinë provim edhe me thonë ishala nuk pa mes, në vend që me thonë ishala pa dalë mirë. Thjesht dhe me thonë është e pa përfituru shme për mendimin tem, sepse shkolla i ta provime për mendimin tem sincerisht në duke në si shaka. Në duke në si shaka sepse ne kena mësu, të është 12 vide na kena mësu. 3-4 vjetë gjimnaz kena mësu tonë natën, kena vujt, kena bëa tonë përpjekit tona, edhe thjesht për 2 ore gjys, i ta 12 vite nuk duhen mu përcaktu. Ashtë marzi. Si kanë kënë për pyrit e problemi? Si kanë kënë? Kanë kënë të fështira, kanë kënë shumë me kleçka, edhe thjesht duhet dhe nuk kanë kënë drejt për drejta. A do është me mendu super shumë, gjo që të hate shumë ko, edhe në qofë se shkru në përgjigjen, do të delte, mund të delte një gabim. A keni pas presionin e thuj se keni pas presionin nga delegumit e Ministrisë Arsimit gjatë provimit? Kena pas... Si ka kanë procesin? 2 ore 30 minuta, ne kena fillu provimin, edhe unë për vedi kam najt një orë të mirë thjesht të pa pytjet. Nuk kam mujt, thjesht e merë një parasysh se sa të fështira kanë kanë. Cila është kërkesa që keni ndaj ministrisë nëse rrasë që është autoritetit që monitorojë provime, por natyrisht edhe më të parë parasysh kërkesa? Në fillim të mos të alën me ne i herë, që të na i gjerrin frytet e të tyre 12 viteve punë që kena pasë edhe në shkollë fillore dhe gjimnaz, edhe që të na shpërblejnë vend që me na fut, më falni për shprejen. Keni vërë gjatë vitin një program orientues edhe një tez prov, ishin lidhe pytit e provimit me të program që ju keni vërë gjatë vitin shkollë? Testin model, testin model unë e kam ba. Kur pash testin e maturës, meta. Se nuk ishin një të njëti nivel. Ishin shumë matë fështira. Okej.
Faleminderit. Faleminderit. Tërë me shkolla, edhe tonë din që është një shkollë me një nivel të lartë nxënësave të mirë, edhe ba me papa dje kanë dalë gjysa shumica më tepër nxënësve tuk ja, sepse është ka një tezë që ne s'kena pasi herë informacion hiç, po më dalin pyetja që normal që s'keni me di gjë, po duhet marr parasysh tezat e viteve të kaluara, ato që ne na kanë përgatit mësuesat tonë. Programi orientimi që është kanë krejt ndryshë, ka pas gjëra që aty nuk janë përmendur, edhe test janë dhënë. Përkthimi i problemave dhe ushtrimeve është kënd skandaloz, sepse janë tona ushtrime të marruna prej një faqe të huaj, prej University of Cambridge, më saktë, edhe në momentin kur këto vetë si mësuesa nuk din me ba një përkthim të denjë që ne me kuptu si supozohet që ne me zgjidhim ndaj ushtrimin. Edhe janë, unë personalisht jam një nxënës që kam mësu rregullisht për ditë, edhe me ardh ai nivel i nalt, me thonë, i ushtrimeve, një provim që me shumë vështirësi mund ta zgjidhen edhe një mësues sot. Edhe ba me një presion i papam prej administratorëve, një ton kohën të kontrolu ato të ministrisë, të thonë ba me ju dzonë të folë, ba me ju dzonë keni dalë jashtë, edhe ba me pas ton, ba me pa mirë, ton kë nivele, ton këta gjana që një këna mësu nër vite, me ra për tokë, për i kësaj tezet, që është krejt e qarë, që është ba krejt veç për në menan zonë neve si maturanta, edhe mu justifiku me faktin se a i letërsis është kënë krejt i thjesht, edhe po ju dzojmë te i matematikës, është kënë një diqa që a ba krejt në damë tonin, edhe që këta asë njeni për tyre nuk kanë me dhanë logari, se shumit për nesh nuk në del universiteti me notat skandaloze që kanë me në dalë. Falem në ersë. Atër... Moj veç i sekund, sa dhe i dy plani. Prit më së lui se kënde. Rimava per cento.